Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës Gaforës. Uroj të jeni mirë, do bëjmë një mesazh dhe mesazhi juaj janë zgjedhjet. Shikoni, janë një palë shkallë, po mbarojnë në dy dyer. Siç thash, zgjedhjet, dilemat dhe momentet kur duhet të marrësh një vendim, të dashur Gafor. Nuk është gjithmonë për të drejtën ose të gabuarën, por më shumë për faktin që nuk mund të qëndrosh më në vend. Duhet të zgjedhësh. Në përditshmëri, në situata ku ke dy rrugë përpara dhe duhet të zgjedhësh njërin, dy alternativa, dy mundësi, dy njerëz, dy plane dhe vetëm një mund të ndiqet. Mund të jesh duke hezituar, ndoshta nga frika se mos zgjedh gabim, por leta nuk flet për gabim, flet për lirinë për të zgjedhur dhe përgjegjësinë që vjen me të. Ka ardhur një pikë, të dashur Gafor, ku nuk mund të vazhdoni si më parë. Tani është koha të vendosësh. Edhe nëse nuk je plotësisht, nuk jeni të sigurt. Veprimi është më i vlefshëm se stacioni që jeni duke qëndruar e pritur. Kjo letër ju fton të besosh në intuitën tënde, jo vetëm logjikën apo frikën. Mos harroni, ka momente kur heshtja brenda nesh bëhet më e zhurmshme se çdo këshill nga jashtë. Kur të gjendesh në kryqëzim, mos pyet çfarë është më lehtë. Pyet cila rrugë më afron më shumë me atë që dua të jem, të dashur Gafor.